Ky emision mundësohet nga Përshëndetje për të gjithë shikuesit e dashur të Nzon, për I takohemi kështu edhe këtë të premte mbrëma me mua Albina Zenelin, ku përgjatë këtyre minutave do të mundohemi edhe me ju informu, po pse jo, edhe me ju argëtu me materiale që kanë të bëjnë kryesisht me botën e artit, kulturës dhe showbizit. Faleminderit shumë Flovera që për këtë javë është përkujdesur për dukjen time. E ty shikues po të them që në rubrikën e parë rrëfim kemi nderin dhe kënaqësinë me pas para jush një muzikant që muzika në fakt e ka të trashëguar prej nënës. Bëhet fjalë për Dior Krasnishin, ku ai na ka prit në ambientin e tij familjar në Suharik, edhe ka qenë shoqëruar prej vëllaut e tij, që po ashtu edhe ai do të bëhet së shpejti muzikant. Këto dhe detaje të tjera në vazhdim rubrika rrëfim. Irina Mosh, por me një talent të jashtëzakonshëm. Bëhet fjalë për Dior Krasnishi. Nzume ka vizituar atë në ambientin ku e ushtron profesionin që e ka dhe pasionin. Muzika dhe dashuria për muzikë ka filluar në moshën 7 vjeçare, në atë moment kur mamin e pash duke kënduar edhe mu më dha si një farë vullneti për muzikë, edhe thash kam u bo muzikant në gjithçysh, edhe që aty ja ku nisë mi marrë hapat e parë për muzikën, ku më shku edhe në kurs me agjen tem, Armen Krasnishin, të cilin e falenderoj shumë që më ka marrë mas vete në kurs. Domethënë aty kom fillu mi ndëgju notat e para, muzikën, dhe aty për s'parë herë ndëgjova muzikën popullore, domethënë, edhe që aty ja nisa më mësu edhe. 16 vjeçari pohon faktin se pati muzikën popullore në zemër, e madje ka dëshiruar gjithmonë të argëtoj dasmorët në ahengje familjare. Por si ishte për të paraqitja e parë? Stres ku pas shumë, normal se thësh na po del diçka keq para dasmorëve, nuk po jam qaj që duhet mi bë mu knaq ose diçka, më argëtu, po me kalimin e kohës ishna që për aktorën shumë, po ma pëlqej muzikën, a më jepshin vullnet me bo alo sa ma mirë. Nën e birë kanë publikuar edhe bashkëpunime, e urojmë e shpresojmë që ato mos t'jenë të fundit. Ekskluzivisht për emisionin Zoom, Diori zbulon kritikat e vogla që prej përvojës ja tha e ëma. Nashta nuk ma thot kritikën se I vjen pa keq, se unë po djallë, edhe nuk do më bo mu një keq, po si çdo mamë veshur qështu mirë se del keq. Këno qështu mirë, jo hin qështu mirë, unë ishna fillestar muzikë, do më hanë me këndim, unë e ditë këndoj, po normal kongë të madhe, nuk unë bo kur, kongë me dalë me spot, edhe u konë hera par e jemja, kun pas pak stres, po e kun kalu që shumë mas mirë, të konga ka dhe shumë mirë, po që shumë nga njerëzit që ajo është marrë rëndësishme. Diori shoqërohet edhe nga vëllau I tij, I cili ndon se I vogël dëshirën e ka shumë të madhe për të qenë pjesë e tregut muzikor. Përshëndetje, unë jam Dior Krasnishi, vin nga Suareka dhe jam vllavi Dior. Unë jam 10 vjeç dhe këtë profesion e kam pasur prej 7 vjetë dhe e du shumë. E kom pa vllavin tim Diorin, që kur kanë me sinde edhe mu më ka pëlqy, me vazhdu me punu edhe mu po më I mirë se vllavi jam. Vlen të përmendet që artisti Krasnishi ka bërë muzikë në Kosovë dhe jashtë saj. E thekson faktin që tetova e gostivare kanë mirëpritur trendin që ka krijuar. Ai gjithashtu ka motivuar moshatarët e tij me një mesazh të jetë emocionues.
Po edhe unë e kom pas në që janë friksu për publikut, thësh na kallëzova më parë që del keq diçka dhe nina shumë keq, muj me u vetën ato momente, po mos tutën, ne dalin, ne ta shfaqin talentin e tyre, s'kan që me majt mrena, se nëse e majt mrena ku nuk kanë me bo diçka, ne të dalin ne ta shfaqin talentin e tyre dhe ne t'i sheh bote se ata shka din me bo. Të gjithëve na intereson të dim se si shkon përgatitja për një repertuar, e tani është koha që atë mësojnë nga i ftuari jonë. Çdo dash më duhet pak me ndryshu. Janë do këngë që nuk mundesh me ndryshu se atë duhet më kënu aty ndarës, po janë do tjerë që mundesh me ndryshu. Përgatitja shkon njëjtë në çdo dash, do më thonë si ndat mikrofonët duhet mi përgatit krejt repertorin ndryshon, i kemi repertor. Vlori për fund ka treguar se kjo lloj muzike po përkrahet nga masa, sidomos me audiencën që ai dhe vëllai i tij e kanë. Por prisni pak kur unë të martohem në vazhdimsi sa para do mi kërkoj ai. Unë me çmime nuk njëla heq, e kam menaxherin domethënë, po për juve bojna një ullë, mos e keni arpi Prishtinës, suar herë. Po na shto fol vina thash. E qysh me mbaru këtë storje pa na argëtu Diori me diçka me qenë se na i kemi shku në konak.